Shkarkohet nga detyra kreu hipotekës së Durrësit Ardiani Lazaj, shkak është bërë denoncimi në një emision investigativ ku një qytetar nuk gjente zgjidhje për problemin e tij, regjistrimin e tokës për 6 vitesh. Ka qenë kryeministri Edi Rama që ja ka komunikuar shkarkimin gjatë takimit të përafshëm me koordinatorët e bashkëqeverisjes. Ndërkohë që ne flasim në këtë sekond që ne flasim, me siguri ka jo pak njerëz që kanë të njëjtin hall. Dhe atyre u them që të bëjnë të njëjtën gjë që bët ju, të drejtohen tek platforma, sepse nëpërmjet platformës ne mund zgjidhim hallin e tyre, po ata na ndihmojnë ne që të trajtojmë hallin ton të madh me njerëz të padenjë, të cilët për fat keq nuk na mungojnë në zyrat e shërbimeve, siç ishte edhe rasti i një drejtori që meriton vetëm një përcaktim, një halabak. Edhe ministra e drejtësisë Etilda Gjonaj ka konfirmuar shkarkimin e drejtorit, duke deklaruar se pas verifikimeve të kryera në hipotekën e Durrësit janë shkarkuar dhe dy specialistë të tjerë. Nisur nga denoncimi i bërë dje për drejtusin dhe dy punonjës të hipotekës Durrës. Menjëherë është kryer verifikimi rastit si dhe i të gjithë veprimeve të gjithë punonjësve të përfshirë në këtë çështje. Për shkeljet e rënda në detyrë, përfshirë edhe shkeljen e etikës dhe komunikimit me publikun, është shkarkuar sot nga detyra regjistruesi i zyrës vendore Durrës dhe dy specialistë së sektorëve të regjistrimit dhe hartografisë zona 1 dhe 2. Ndërkohë, një ekip nga Tirana do të kryej një hetim të thelluar lidhur me rastin dhe me funksionimin e të gjithë zyrës së hipotekës së Durrësit. Drejtori i hipotekës së Durrësit u denoncua nga një emision investigativ, teksa refuzoi të pajisë me hipotekë një qytetar nga qyteti i Durrësit. Ky i fundit ishte paraqitur më shumë se 300 herë në zyrat e hipotekës në Durrës për 6 vitet e fundit. Doda ishte drejtuar më herë drejt platformës së bashkëqeverisjes, e cila pasi kishte gjetur shkelje ligjore, kishte shkarkuar një punonjës.